Pse zgjodhe ti bashkohesh lëvizjes së Sturje? Ose nismë Sturje, më saktë. Sepse temi u përjashtove nga nisma të tjera, pra ishte çështje zgjedhje apo çështje mos zgjedhje, fakti që ti u bashkove nismës? Mendoj se ka qenë një bashkëpunim totalisht i natyrshëm. Ne filluam rrugtimin ton para një viti e gjysëm, ku nisma Sturje si shoqëri civile erdhi dhe prezantoi nismën e saj për sa i përket ndryshimit të sistemit, dhe duke qenë një nga aktorët kryesorë në parlament për ndryshimin e sistemit, për listat e hapura, ky bashkëpunim erdhi në një mënyrë tepër organike dhe kisha shumë kënaqësi dhe akoma ndjej goxha krenari për faktin që i përfaqësova në kuvendin e Shqipërisë dhe e çova këtë iniciativë përpara. Mundova, u përpoqa në mënyrat e mia, kuptohet, unë nuk është se kisha një pushtet të posaçëm që mund ta realizoja në mënyrë ashtu siç kërkohej pra nga nismëtarët apo edhe nga 50.000 firmat që donin ndryshim të sistemit, por u përpoqa me të gjitha mënyrat për të lënë një shenjë në mënyrë që të mbështesja pikërisht këtë iniciativë. Dhe mendoj që atëherë ne kemi patur bashkëpunim të vazhdueshëm me njëri tjetrin dhe duke parë rolin që ka patur zoti Shabani apo zoti Soko apo edhe shumë të tjerë në përpjekje për të bërë një luftë me establishmentin dhe me të gjithë klasën politike të 30 viteve të fundit, mendoj që ishte një iniciativë e duhur për të bashkuar forcat për të bërë një ekip i domosdoshëm për realitetin sot shqiptar. Endri, ka një dekadë që flitet për ty dhe faktin që ti mund futesh në një, po ta kujtoj gjysmë shaka, po është gjysmë e vërtetë, tash e them, që u fola.